kalë që ty zemër unë ke prek. Ke dhënë shumë fjallë, po as një una e vërtet. Ke lënë më zemër thyme, ato ku ke met. E tash ti jem e tjetër, unë për ty kom dek. Kom bo gjithë shka për ty, veç me të posë për jet. Mloha më zemër broma, në shapset kom desht. Kreti ki halal, edhe pse kom hesht. I shola i e lumëtor e pa mu tën ke tjet. Shkon të shëru, ishola je e lumë tërme që ato që i do menu. Nashta për gjësen, ti e vedisu. E nashta ati tjetret, nuk ja bon si mu. Ta shumë përshkoj, ti jetën mor me vazhdu. Kuha përshkon, ti mke harru. Ishola na të but, mujna mu taku. Ishola je e lumë tër e gjithë mën pa mu. Kreti folja, po ku gjo nuk mora. Kjo pa tashmi, e në fondu lëndova. Ti kur vën, me ty umsova. Sa mujta luftova, e në fën sënë t'mora. Sa kujtime që në zemër pëm preken. E sa ndjenja që në zemër pëm vjegen. E sa tjera që ty sënë pëtjekin. Prej zemër së temë se harë këtë vjetren.